dhe për gjoj për herë të parë, janë qëndrime tjetë cilat qartësisht e kanë darë me Partinë Demokratike dhe është legjitim dhe konsekuent në qëndrimin e vetë, atë të një alternative të re politike brëndas djathës, me si e kam kuptuar unë. E kam thënë para disa javësh në një emision tjetër, kemi qënë bashkë me Liazin, kur kam thënë që do të kësha dashur që ish kryetari i shkarkuar i Partisë Demokratike Lulzim Basha, në momentin që edhe zyrtarisht tashmë u certifikua se ish kryetari i Partisë Demokratike me vendim të apelit, të kishte patur këtë qartësi ose kurajë të zotit Kadilli për të bërë një forcë të re politike, për të marrë drejtim politik në atë pjesë mbështetësit që ende mund të ketë brenda djathtës shqiptare. Të vogël, po aq sa mund ta ketë. Basha çështje tjetër tani, nuk janë qëndrime të cilat unë mund të debatoj me zotin Kadilli, sepse janë qëndrime që ai beson sigurisht, u ka ka një konsekuencë në to, qoftë edhe në kohë, i ka shoqëruar me aksione politike dhe janë qartësisht ato të cilat e kanë ndarë me Partinë Demokratike. Unë si ndaj ato qëndrime? Unë jam formalisht në komandantar i Partisë Demokratike, më duket, apo? Jo, si alternativë, si alternativë dhe si aksion politik. Jo, nuk kemi përjashtime ne në ndryshim nga Partia Demokratike e vjetër, mbas kuvendit të rithemelimit kemi sankcionuar ca gjëra në statut. Si çështë edhe sankcionimi i mungesës së përjashtimit të institucionit përjashtimit, në fakt nuk ka qenë ndonjëherë, u bë një praktikë shëmtuar. Por, jemi të përkushtuar që të mos ketë asë për Zotin Kadilli, sepse ftesa ka qënë për gjithë demokratët dhe për Zotin Kadilli, që këtë loj kontributi me ide të reja, me aksion të ri politik, këtë loj... Të vita aty brënda, për do të abënjë? Të vita japi aty brënda. Të vita japi aty brënda. Në kongres, në të dy kuvëndet kam folur. Unë kam qënë dëshmitarë që ke qënë edhe ke folur. Më temër kontributës aty. Por me aksion politik, me ide politike, brënda strukturave të Partisë Demokratike, unë besoj që ka hapsirë edhe për dënë këtë loj kontributi. Formalisht kam qënë dhe mbetën mandatari Partisë Demokratike, ma dje formalisht i bjetim dhe antari këshillit komtarë, po, nuk janë forumet, nuk janë forumet dhe funksionet ato që t'japin instrument politik, asë politik, dhe... Mi që i ka shtirë Dorën Berisha për këdo që me ndonë ndryshe, pra, ditën e djeshme, këshu thakë. Këdo që me ndonë ndryshe, për shumë shtirë, përveç bashkë. Se kur e lëshon Dorën njëri ju, nuk merët mërëse për qërë e kalëshuar. Për batutje, për humor, se nuk kam probleme t'ile, asë me Zotin Berisha në askënë. Për gjitha ta që me ndonë edhe ndryshe, pra, në të si çdo parti shqiptare, janë partit njëshit, dhe njëshit dominon partin me idene vetë politike, dhe gjithë ndjekin, nuk e refuzon askush, edhe pse kanë mendim dryshe, të gjithë ndjekin aksionin e ti politik, dhe çdo aksion tjetër politik nuk eksiston, ma di nuk quhet ide, nuk quhet aksion, është edhe një qik transformimi i partive që ka ndodhë dhe në vëndet tjera këto parti. Shjo, është ndryshe. Ne kujtëm që në që përpa, edhe jashtë lideri ndje, edhe jashtë Melonin ndjekin, se tani nuk është... Pa tjetër. Sigurisht, jo në këto masa si në Shqipëri, po... Jam plësisht dhe akord. Quhet liderizimi politikës, është transformimi. Nga kryetar partije në lideri, po se kujtëm dhe politikën me kaq intensitet. Dakord. Politika bënkone mirë, në keqe... Transformimi politikës ka ardhur aty që lideri është liderizimi politikës. Në Shqipëri ka sigurisht ka problemet e veta, po? Ato që dikur quheshin parti antropocentrike, që lideshin me njeriu në qëndër, kanë historinë e tyre kretën ndryshme nga ato që quhen partit të natyrës demokratike. Për shumë, partinë e Le Penit, ajo e mori trashgim nga jati, është që parti me të sa lidhje tjera. Berlusconi, sa ti ishte gjallë, ishte e tia. Lideri ka rol të rëndësishëm.